Amerikës, kjo atë është në shërbim të. Nuk dim fjallë tjera që me folë për këtë njëre. Dhe a keni pritur që në basit të keni mbështetje ose përkrahje me të madhe edhe për t'i dëgjuar kërkesat e juve që i keni pasur edhe për qeverit e kaluara prej kësaj qeverie, pra a keni pritur që në basit të gjeni një linjë të komunikimit më të mirë fillt apo jeni zhgënjuar totalisht? Asë një qeveri tjetër nuk ka bo shto që po bënë qeveria Kurti. Që po du me anestu asë kanë, por jo. Me jo përves kjo është që ka përnë sot zyra e feministit, dhe tëtë ajo masë pari mos komunikimi me shoqata, nga i zyrtare që përmena ma herë. Ministrat e ti, a i zëtëria në qunë kë Murati që ka është, dhe mi e përmena semnila, i thëtë, ma shumë në kishë kushtu me pasë mercenara, si ka thoni pra fjale, se sa lëvëtarë ku që kësë ku e ligjonë dhe i shkanë gjeshëm, deklaratat e tyre të palmatër atë se cilit ministrë veç e veç, fyrët e tyre të vazhdushme prej këtyre bandita që i kanë me autoritetet sociale, të që nuk lojnë njëri pa targetu, njëri pa provu me shantazhu, dhe të asë një stand mirë, prej këtyre deri sot nuk kemi, ju e patë pasë Bajram Qërkinin, sot që ta, ishit majarët aty. Asë një fjallë të vetë në që dy vitë e gjysë nuk e ka realizu për premtimet që a i ka thonë. A i në ka thonë neve se ne nuk do t'ulim asë njërën të avullinë, me vëqicin pa e zborë që është në të pagjitërë. Njona për e rrënë o të di, se a i asë njërës më ndalë me këto, po shëni se deri në një plakë e patë moshën të diqare e kishtë të zhgënyë, lemon e dhe tjeve. Dhe më herët e përmandët pra dhe protezat që përmandu që nuk është ndarë fond edhe është përmandur kjo edhe gjatë takimi që keni pasur sot, a nuk është ndarë endë ndo një fond, apo keni marë premtime edhe për këtë gjë që do të keni fond për proteza që në vëjtën invalidëve? Zakonisht funksionam shto. Gjdo dy vite, proteza fillojnë më prish. Edhe shoqata e invalidëtuës do është obligua me i dërgu shkrejës këj ministrit për katësirë këtoj zyrës që përmena ma herët për zyrës për shqeshën kategorive dara nga lufta që është në zyrën e këj ministrit, ne bëm kërkesën, i të rëgonë sa proteza, sa invalid ka nevoj pëndimin e tyre dhe sa është kostoja, se zakon është më nësës gaboj në Gjermani bëhat, edhe e ka një ofirë nga ofertu si Gjermanis, ajo ofirët i shkanë qeverisë, pasaj qeveri Republikës Kosovës obligohet me realizuat për tje, së datu funde me ndërguat jetë ofertu si. Po këta asë njëherë që kam përgjith asë shkresa të tëre, pasaj ta kam përgu me gjithë forma tjera komunikimi me taku për ministrë, në mi thonë që ne kemi halë për këtë proteza, edhe asë që ka qohë kokën për atë punë. Kështu që si shoqate invalidëve, këta me gjatë shumë shpejt dhe të morin i veprem, edhe do të përvojnë me i dërgu protezat e tyre para deres qeverisë, atër zoti Kurti, në shkelë bëjtë odre të në zyre. Nuk që kam bëjtë moru tjetër të njërëzë. Hajde ne veteranet nuk tjema të të lashët e invalidët, po me sfaku me invalidët dhe me familje dëshmurve që janë te për të vogla në numër. Nuk duhet jenë 2-300 familjarë dëshmurve gjallë sëtë. As për ata, alon nuk kanë dhe një mjetë me i dërgu qoftë në banja për rehabilitim, qoftë në det, një avë det, ose në një avë dhe kurinë ata, në restoranët ose në atelit, me nivel ma të tullë të mund shënë ku janë, vetëm sa për mësë me i bashkë pëndzime shtetit Kosovës. Asë një anë se ka po, asë të parën, asë një të. Dhe, a do të mendonit ndo njëherë që për mes protestave do t'i kërkoni të drejtat e juve, si që është edhe përfshirja në ligjin për pagën minimale, pra për mes protestave, po detyroni që t'i kërkoni të drejtat që ju i keni disa të drejtat e garantuara, por edhe kushtet që ju i keni për qeverin? Jo, si këshë me ndukur, është vepimi jo në shtaj fundit, ose heqë kështë të qanë mirë me do njëmë protestave në protestu këndër qeveris tonë, po mungesa e këti një rejot me në trajtu me dignitet, që është ne trajtu më shtetin tonë, në vitin 98-99, që është patën qef me e pa shtetin tonë, ne e përna obligo me dalë, se asë njëherë për qef nuk ishë mujtë me dalë. Ju është e ne dulem protesta në kohën kërë ishte temperatura 35-6 gradë Celsius, e sa njeri është i lodhën, sa njeri ka orë për i visë të tjerë në protest, në orë me të regu këti një rejot me thonë zëtri, apo që të gjishtin në kokë njëherë edhe thiri mendje se kjo kategoria ma e shajt e kësaj shoqërie. Se kemë besu që të ndodhë kështu, për nëse kjo zotëria do të vazhdoj të me provu më smirë në realizu të kërkim. Në do t'jemi prafë në rrugë, bile edhe ma suvi kërë në me kërkit përta, përpëse jo edhe më do shtadë me e pa mundësu edhe këti zotëris me ushtu funksionin e vetë
aty në zyrën, atë kultukin e mirë që e pa në zyrën e vetë. Dhe a nuk është e dhimshme që...